Çfarë përfaqëson zarfi i zi për Mateon? Në kontekstin e reality show si Big Brother VIP Albania, zarfi i zi është një nga momentet më të forta dramatike brenda shtëpisë. Ai zakonisht lidhet me masa disiplinore, paralajmërime të rënda apo edhe përjashtime nga gara. Nuk është thjesht një njoftim, është një sinjal që situata ka kaluar kufit me pranueshëm. Për Mateon, zarfi i zi nuk ishte vetëm një dënim apo një vendim formal nga produksioni. Ai ishte një pikë kthese në mënyrën si publiku dhe banorët e tjerë e perceptuan atë. Konflikti mes Mateos, Rogertit dhe Juelës nisi si një debat verbal, por u përshkallëzua emocionalisht. Në ambiente të mbyllura si shtëpia e Big Brother, tensionet grumbullohen shpejt. Çdo fjalë, çdo ton zëri dhe çdo gjest interpretohet në mënyrë të shumëfishtë. Me Rogertin, përplasja kishte elemente krenarie dhe dominance. Ishte një përballje egosh, ku secili donte të tregonte që nuk tërhiqej. Me Juelën, dinamika ishte më delikate. Aty hynte ndjeshmëria, interpretimi i fjalëve dhe perceptimi i mungesës së respektit. Situata kulmoi në një moment ku produksioni ndërhyri dhe këtu hyri në lojë zarfi i zi. Ajo që e bëri situatën edhe më interesante ishte reagimi i tij. Disa panë një Mateo të tenduar, të tronditur nga pasojat. Të tjerë e interpretuan si një përpjekje për të zbutur imazhin e tij para publikut. Psikologjikisht, kur një banor përballet me zarfin e zi, ai ndjen presion të menjëhershëm. Ndjen rrezik real për eliminim. Fillon të vetë analizojë sjelljen e tij. Për Mateon, kjo ishte një pikë reflektimi. Ai u përball me faktin që loja ka limite dhe se emocionet e pakontrolluara kanë kosto. Pas zarfit, raporti me Rogertin mbeti i tensionuar, por më i kontrolluar. Me Juelën pati një përpjekje për sqarim dhe qetësim. Zarfi i zi shpesh ndryshon ekuilibrat e forcës brenda shtëpisë. Një banor që merr një të tillë mund të perceptohet si i rrezikshëm, impulsiv ose si viktim, varet nga narrativa që krijohet. Publiku zakonisht ndahet në dy kampe, ata që mendojnë se reagimi ishte i tepruar dhe masa e drejtë. Ata që besojnë se konflikti ishte pjesë e lojës dhe zarfi ishte i ashpër. Në reality show, perceptimi publik është po aq i rëndësishëm sa realiteti brenda shtëpisë. Zarfi i zi për Mateon nuk ishte vetëm një ndëshkim, ishte një provë e karakterit të tij përpara publikut. Zarfi i zi pas përplasjes me Rogertin dhe Juelën ishte një moment kyç për Mateon. Ai shërbeu si një paralajmërim serioz, një test i pjekurisë emocionale, një pikë kthese në rrugëtimin e tij në lojë. Në fund, në formate si Big Brother, konflikti është i pashmangshëm. Por mënyra si menaxhohet ai konflikt është ajo që ndan një lojtar strategjik nga një banor impulsiv.